Disa sëmundje kanë sezone të caktuara. Alergjia dhe infektimi i syve më së shumti përhapet gjatë stinës së pranverës dhe verës. Dorina Qërimi, alergologe pranë poliklinikës së specialiteteve në qytetin e Durrësit, tregon se alergjia mund të shfaqet te çdo person, në çdo moshë dhe pa dallime në gjini. Një person duhet të dyshojë që ka probleme alergjike në momentin kur ka shqetësime të tipit konjunktivitit alergjik, siç është për shembull skuqje, lotim, kruarje të syve, ku mund të ketë shenja të rrufës alergjike, siç janë trishtimat e shpeshta, kruarje e hundës, bllokim të hundës, trishtimat të shpeshta. Shenjat të tjera janë gjithashtu dhe shenjat e astmës bronkiale, siç është për shembull fishkëllima në krahror, kolle that, ose edhe me sekrecione, marrë fryme, shtrëngim në krahror. Stina e bukur e pranverës nuk mund t'i favorizoj të gjithë, pasi në këtë stin, polenet dhe pluhurat janë të përhapura më së shumti në natyrë, ndaj këshillohet për personat që kanë probleme me alergjin, të shmangin qëndrimin e gjatë në natyrë dhe të kenë një mjedis të pastër në ambientin ku qëndrojnë. Ditët më të bukura, ditët me diell, që fryniere lehtë, ditët më të këndshme janë ditët më me risk për këta persona dhe janë ditët që ata duhet të qëndrojnë brenda në shtëpi, sepse alergjia ndaj poleneve është alergji jashtë ambientit të shtëpisë, është alergji e lidhur me ambientin jashtë. Duhet thënë se për alergjit nuk ka shërim, ka vetëm trajtime që reduktojnë simptomat, një nga këto trajtime është edhe vaksinimi. Alergologja Qërimi tregon se i vetëmi orientimi sakt që mund t'i bëhet çdo personi që vuan nga alergjit është mjeku specialist. Këshillat janë të personalizuara, sepse çdo person ka tipin e vet të alergjisë dhe të sëmundjes alergjike dhe këshilla kryesore që do t'i jepja unë është konsulta me specialistin. Mjekja alergologe tregon se këshillohet në mas përdorimi i syzeve kundër diellit, si edhe vendosja e kapeles gjatë ekspozimit në natyrë, madje kujdesi veçantë duhet treguar edhe për sa i përket higjienës.